Lokalit ja ka vënë ndrynin tash e 12 ditë. Në fakt, deri në datën 10 shtator, Sadri Hoti punonte vetëm me taracën jashtë, por tashti për shkak të punimeve për sanimin e rrugës Sulejman Hadum Aga në Qarshin e Vjetër, në Gjakove mbylli krejt. Për më tepër, në rrugën që ishte planifikuar të shtrohej brenda disa ditësh, u pezulluan punimet nga Ministria e Kulturës. Ne kemi qërat, kemi shumë obligime, tani tjetra janë punëtorë. Nuk mujnë me na prit neve derisa të hapet një lokal. E dikush tjetër që thot se investoi rreth 200.000 euro në biznesin e vet këtu në Qarshi, kërkon që punimet të rifillojnë më një herë. Dikush përshtyet këtu brylas me politikisht. Edhe nuk e besoj, nuk e mendoj që është në rregull që për shkak politikës dëmtohen njerëzit me ekonomi. Në komunën e Gjakovës, vartësit e kryetarit Ardian Gjini thanë se përgjigjen për këtë çështje e kanë dhënë në rrjetin social Facebook në faqen e komunës. Në sqarim thuhet se janë njerëz politikat ato cilët kanë kërkuar që puna në Qarshi të ndalet. Por më tepër aty është publikuar një email i kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Deka në Gjakova Gon Patusha, në të cilin ky i fundit shpreh shqetësimet se përmes këtij projekti po cenohet autenticiteti i Qarshisë së Vjetër të Gjakovës. E për këtë çështje Batusha thiri konferencë për media të mërkurën, duke thënë se ky projekt po bëhet krye në veti nga institucioni në fjalë. Në momentin që ne kemi pa pllokat e granitit që janë pllaka të përpunuara, pra që nuk kanë të bëjnë kurrë me trashëgiminë kulturore, në konsultim edhe me ekspertë të fushës të trashëgimisë kulturore këtu në brenda vetëvendosjes, ne kemi konsideruar që duhet të ankohemi në inspektorat, pra për atë emailin që është bërë publik. Ndërkaq nga Ministria e Kulturës përmes postës elektronike, thanë se punimet në Qarshi u pezulluan për të bërë një rivlerësim, pasi e kanë për detyrë të sigurojnë që ndërhyrjet në asetet e trashëgimisë kulturore të kontribuojnë në ruajtjen e autenticitetit dhe integritetit të vlerave të tyre.